Braccio. Faleminderit drejtuesit seancës. Në këtë sallë hëm të qash, hëm të shash të bën deputet. Po mua më vjen mirë për një gjë të paktën, që më në fund në këtë sallë po flitet për vendimin e gjykatës. Më në fund në këtë sallë po flitet për të korruptuar që pa tjetër janë mes nesh, po që arrestohen. Arrestohen. Sepse me thënë drejtën, ka 2005-a deri në 2013-ën, nuk gjen një ministër të arrestuar. Nuk gjen një zëncë ministër të arrestuar me përjashtim të njërit që ishte demokristian. Nuk gjen një drejtor të arrestuar me përjashtim të njërit që ishte me LSI-n. A thua se në atë kohë nuk vithe askush. E gjithë to që thoni sot për atë kohë janë të rreme. A, për luftë të brendshme këto funksionogan. Po për bërë drejtësi nuk funksionogan. Pas kanë qenë dërshëm gjithë asaj kohë. E me që dëgjova këtu pak më herët një kolege që foli për fabrikat e çimentos. Po mirë, pa tjetër që duhet bërë edhe ajo që thot kolegja. Po e dini që atyre fabrikave të çimentos këtu kishin arrit nivelli i korrupsionit. Fabrikave të çimentos lejet e shfrytëzimit për gurorët në funksion të tyre i është dhënë me ligj parlamentit. Çdo gurore e mundshme është mbyllur në kryj nga ato që ishin me ligj apo me vendim qeverie, apo me vendim ministrie, ndërkohë që gjitha guroret që janë me ligj parlamenti të bëra këtu, një vit para se sa tiknit nga pushteti, të votuara në parlament, një vit para se tiknit nga pushteti, janë bërë me ligj parlamenti. Keni vullnet, po prishin, ja. Se si prishin? A, Dasho e di këtë? A, okej, okay. E di Dasho këtë? Këtë e kemi, qarë. Po pa tjetër, kur nuk na pëlqen, janë të atyre. Kur na pëlqen, jeni bashk. O, Dash, e di si është puna, Dash. Jam pjek të gjallë njerës, Dash. Jam pjek të gjallë njerës. Edhe s'kam bajt përgjegjësi askush. Jam vrarë mund mes bulevardit njerës. Dhe tani thua, do vrisni me dhe tjerë. Dhe prapë s'është përgjigja askush. Shqyrë që arritëm ditës që edhe për 350.000 lek të përgjigjet një njeri atje të mbaj përgjegjësi deri në fund. Po ama, ta fillojmë distancimin Dash nga vrasit. Sa i është problemi më i madh, kur i merr jetën tjetrit. Ja ka falë Zotit, si theti, do përgjigjemi para Zotit, apo jo? Dhe ja ka marr robi. Ja ka marr robi. Dhe nuk ja ka marr për ligj. Ja ka marr për qef, për ndejt pushtet. Ka që thjeshtësh. Me gjitha të ju kërkojnë ndjesë që ju mora ka i shumë ko me gjera ka i parëndësishme, po flasë për ca gjera më të rëndësishme. Indeksi i çmimeve për muajin maj, indeksi më i rëndësishëm botëror, i ushqimit, i FAO-s, bën me dije se çmimet në maj, në raport me prillin e po këti viti, ranë me 2.6%. Ndërkohë që në raport me nivelin më të lartë të tyre, të marsit, të vitit 2022 kanë rënë me 22.1%. Po e përsëris edhe një herë. Çmimet e ushqimeve rreth e qark nesh në gjithë botën, referuar indeksit FAO-s, kanë rënë me 22.1%. 22.1%. Ndërkohë që çmimet e drithrave në raport me prillin e këtij viti ranë me 4.8% në muajin maj dhe në raport me nivelin më të lartë të një viti më përpara, të marsit vitit që shkoi, kanë rënë me 25.3%. 25.3%. Çmimet e vajrave vegetal, ku hynë gjitha, nga lule dielli tek soja edhe tek vaji i palmës, kanë rënë gjatë muajit prill me 8.7, gjatë muajit maj në raport me prillin me 8.7%, ndërkohë që me nivelin më të lartë të një viti më përpara, pra të marsit, kur filloi lufta, kanë rënë me 48.2%. 48.2%.
Çmimet e gjitha produkteve të bulmedit, përfshirë ato të qumshit, kanë rënë gjatë muajit maj në raport me prillin me 3.2% dhe në raport me nivelin më të lartë të një vitit më përpara me 25.5%. Pra edhe të bulmedit. Çmimi i mishit gjithashtu ka rënë me 1% nga muaji prill dhe me 5% në raport me nivelin më të lartë të një vitit më përpara. Të vetmet që kanë pësuar rritje janë çmimet e sheqerit. Tani, pasi ky është fakt, dhe tabelat janë këto, këto janë kurba dhe çmime, të gjitha janë poshtë, dhe janë më poshtë se sa niveli një vitit më përpara. Kam një pyetje, për gjitha ta që në ndjekin edhe që bëjmë pazar. Keni verifikuar që çmimi i vajt këtë rënë me 28.2%? Vajt lule djelit? Keni verifikuar që çmimi i bukës këtë rënë me aq përqind sa çka rënë edhe çmimi i drithrave? Në tregjet ndërkombëtare, sa kohë që ne jemi importues? Jo. Keni verifikuar që çmimet e gjitha produkteve tjera të fabrikuara, që veç efektit të çmimeve ndërkombëtare, kanë dhe një efekt plus në territorin e Republikës Shqipërisë, rënjen e kursit të monedhës, pra forcimin e legut dhe zhvlerësimin e monedhës me cilin kryen këto importe, të kenë rënë me kaq përqind? Jo. Atëherë unë mendoj që më e rëndësishme se sa të shajmi këtu, më e rëndësishme se sa të shpifim, të akuzojmë këtu, të tregojmë me gisht gjithë secili, është të bëjmë ekonominë të funksionojë. Bëjmë tregjet të funksionojnë. Sepse ata që janë atje më tanë, kanë nevojë të ushqehen me cilësi e me të lirë. Dhe sa kohë që çmimet në tregjet ndërkombëtare po bien, po kaq e rëndësishme është që ato të reflektohen në çmimet me cilë qytetarët e këtij vendi blejnë produktet e tyre për të ushqyer në harkun e një muaji. E dyta që kam si shqetësim dhe po i bie shkurt, ka të bëjë me një fakt shumë të rëndësishëm, cilin e kam paralajmëruar këtu në këtë sallë dhe kudo që në muajin shkurt dhe që ka të bëjë me infektimin e tokave bujësore në Myzeqe. Është një problem shumë i madh që edhe këtë vit nuk po lejojnë buqit që të merren me një cikël tjetër prodhimi. Askush nuk po mbjell sot nga plugu, në Sobës, në sektor Ferras, në Grabian, në Tërbuf, deri në çem sektor për shkak karkalecit të tokës. E mbjell sot bimën e ha karkaleci nesër. Dhe kur flas nesër është tamam nesër. Është tamam nesër. Ka që rëndë është gjendja. Fola këtu në parlament që në muajin shkurt për këtë situatë me qëllim që ministria përgjegjëse të merrte masa dhe sot verifikoj faktin se sa e parëndësishme është jesh deputet, të merresh me hallet e njerëzve edhe të flasësh tu në sallën e kuvendit. Dhe se sa të zhvlerësuar bëhet gjithë secili prej nesh, kur shkon atje edhe flet me njerëzit. Sa kohë që askush nuk reflekton, të dëgjojnë rreth parë. Po vazhdon historia që kur ti ngrej një problem, merren me ty. Nuk merren me hallin e njerëzve, po merren me ty. Tani ka një shprehje nga një film se çfarë. Po. Tani ka një shprehje nga një film se çfarë duhet i bëhet Baçës në këtë moment, po për fat keq ka ende kohë që gjithë secili të shohë veten në raport me detyrën. Faleminderit zoti Braçë. Fjalën e ka zoti Mediu.